Seminari i 19 mbar kombëtar për mësimin plotësues në gjuhën shqipe në diasporë u zhvillua në Prizren. Ai u karakterizua nga diskutime profesionale dhe veprimtari kulturor në qytetin historik. Programi nisi me leksion të hapur të arsim canollit kushtuar sfidave dhe përpjekjeve të perspektivat të mësimit plotësues të gjuhës shqipe në diasporë. Gjatë sesioneve të paraditës u trajtuan tema mbiruajtjen e gjuhës, kulturës dhe identitetit kombëtar, motivimin e nxënësve, përdorimin e platformave digjitale dhe bashkëpunimin mes shkollës, familjes e komunitetit. Një nga kontestat më të vlerësuara ishte ajo e Eva Palokës, nën kryetare e Lidhjes së Mësuesve Shqiptar në Greqi, me temën motivimi i nxënësve përmes përdorimit të materialeve dhe aktiviteteve të rregjëse. Ajo ndau përvoja konkrete nga shkollat shqipe në Greqi, duke theksuar rëndësinë e metodave bashkëkohore, materialeve interaktive dhe krijimin e mjedisit motivues. Pas punës në grupe, pjesëmarrësit prezantuan përfundimet dhe rekomandimet e tyre në instancë përbashkët, duke shkëmbyer përvoja dhe ide për përmirësimin e mësimit në gjuhën shqipe. Pas ditës seminari vijoi në vizitë kulturore në Prizren. Mësuesit vizituan qendrën historike të qytetit, brigjet e Lumbardit, Urën e Gurit, shtëpinë e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit, ku u njohën nga afër me historinë e lidhjes dhe dokumentet dhe dëshmitë që pasqyrojnë një monument të rëndësishëm të historisë sonë kombëtare.